Të nderoj dhe zotin Abazi dhe doja ta përfundoni me ambasadorin në studio. Ajo që më tërhoq vëmendjen zoti Abazi ishte deklarata e zotit Kasanov në fund. Ai thot pas takimeve me Kurtin dhe me Osmanin, në takimet e mia me presidentin dhe kryeministrin ritheksova dëshirën tonë për një partneritet efektiv me ta, por ne gjithsesi konfirmojmë mbështetjen e pakushtëzuar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Kosovës si shtet sovran dhe i pavarur. Po, e absolutisht e rikonfirmuar, si që ndrem, atë që e ka thënë ambasadori këtu disa herë, e thot administrata dhe senati dhe kongresi, me të gjitha ata të cilët janë të involvuar direkt në çështjen e Kosovës, asnjëherë, në asnjë moment nuk kemi ndëgjuar që Shtetet e Bashkuara kanë bënë në pikë pyetje për krahin ndaj shtetit Kosovës dhe popullit Kosovës. Dhe kjo për mua është shumë e rëndësishme sepse kemi të bëjmë me një garancion të rëndësishëm të një shteti jashtëzakonisht të rëndësishëm, siç është Shteti i Bashkuar të Amerikës. Unë do brengoseja së shumë nëse do vinte formulimi siç ka qenë në administratën Trump kur flitej për çështje territoresh, liçenësh e tjera, por ne kemi humbur 4 vite të arta që me administratën Biden të avansojmë pozitën tonë në objektivat e pavarura nga Serbia, integrimin evropian dhe antarësimin NATO. Këto 4 vite kanë qenë jashtëzakonisht të rëndësishme dhe fatkeqësisht i kemi humbur në betejat të vogla dhe në sjelljen tonë jo të përgjithshme ndaj marrëdhënieve ndërkombëtare dhe kontekstit gjeopolitik në cilën Kosova gjendet si pjesë shteteve që aspirojnë në Bashkimin Evropian. I dashur Akif, falenderoj sinqerisht. Ju faleminderit. Të nderuar shikues, vazhdojmë emisionin me një deri në fund të emisionit.